Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka telefonuar të mërkurën kryeministrin Albin Kurti, të cilët i ka kërkuar që të shmang veprimet e njëanshme pas gjendjes së krijuar në veri. Stoltenberg, pas telefonatës së realizuar me Kurtin, ka thënë se do të mbetet në kontakt të ngushtë me Prishtinën dhe Beogradin. Bisedova me Albin Kurti për tensionet e fundit në Kosovë dhe rëndësinë e vazhdueshme të misionit të KFOR-it. Të gjitha palët duhet të ruajnë qetësinë, të shmangin veprimet e njashme dhe të mbështesin dialogun e ndërmjetësuar nga BE. Mbetem në kontakt të ngushtë me Prishtinën dhe Beogradin. Si zgjidhje për të kalimin e situatës e krijuar në vend nga Bashkimi Evropian, e kanë parë një takim mes kryeministrit Kurti e presidentit Vučić në Bruksel. Mirë po, njohës të çështjeve politike janë shprehur të ndryshëm në mendime, sa i përket efektit që mund të ketë takimi Kurti-Vučić në lehtësimin e lëvizjes së qytetarëve. Zgjidhja e çështjes në vetvete nuk është komplekse, për shkak se ose do zbatohet nga të dy vendet në mënyrë të njëtrajtësishme, ose të dy vendet do të pajtohen për të hequr masat dhe restriksionet e ndryshme, duke i hapur rrugë një lloj qëndrueshmërie dhe stabiliteti në kufi. Belgsim Kamberi nga Instituti Musine Kokalari ka thënë se situata në veri e ka bërë të qartë se dialogu po ngec, derisa ka theksuar se nuk pret arritjen e ndonjë marrëveshje mes dy vendeve. Presidenti Vučić do të përpiqet ta përdorë këtë viktimizim dhe këtë situatë për të pozicionuar më mirë në dialog në midis Kosovës dhe Serbisë, edhe veçanërisht në raport me Perëndimin. Por në anën tjetër, ajo që përfshihet qarta se është që me shumë gjasë presionit do të rritet edhe ndaj Prishtinës dhe ndaj Beogradit. Përkundër insistimit të televizionit, nga zyra e kryeministrit nuk janë deklaruar nëse kanë marrë ndonjë ftesë zyrtare nga Bashkimi Evropian për mbajtjen e një takimi në Bruksel. Përmes një konferenci për media, kryeministri i Kosovës Albin Kurti një ditë më parë bëri të ditur se nuk ka marrë asnjë ftesë për takim, ndonse ka thënë se janë të gatshëm për të vazhduar dialogun me Serbinë.